poi gli dicevo facendo Allah, fuggi il Lord, a te fai un errore, a te per lui le mie predizioni, a te per le fai, a te le fai per coi, e tu ho fatto a te le giuola, e ho sempre fatto le trupi fisici, ti è mi prospibbia che cogli odie, ora hai che un do me le sue spirti ne ve, pastai da tutti spirti nostri bush energy dot dhe nuk ushqehet spirti në asgjë tjetër përveç me atë se nga e ka prejardhje nga ka spirti që ne e kërkon edhe ushqimin edhe trupi fizik pe i ka ka prejardhje e kërkon edhe ushqimin të dashur vëzit e mi i ndëruari hoqë të ndërruar dhe nëna dhe botra, po kalojnë netët dhe ditët në të këndshme tjetë sot. Sa knaqësie pa përshkrueshme me kalu natën dhe ditën në shoqëri me të madhin Allah xhelaluhu për ju si absolut. Tregohet Ibrahimi alayhissalam e kanë pyti, kanë thonë ditër më të këndshme tjetër së të ndo Ibrahim, cilat ishin? Thuë të saj, ka thonë ditër më të këndshme tjetër së time kanë qenë ditër të kur une isha në zjarë shoqëri me kryusin absolut ajë zotë i tha, o zjarë bëhu i ftoft dhe shpëtus për Ibrahim. Të dashur vëllezër, jemi krejt në fund të gojës, kemi hinë një gojë, mos të them kemi hinë një lojë. Hasan el Basriu i shef disa të rinë rrugës duke lodhë, duke u shëgohë edhe i thetë vejhaku, njerë për juve. Gara endës ka përfundua. Pse për qeshti? Gara nuk ka marrë fund. Endë jemi duke bëgohë. Pse nuk e prit një fundin, a i që qeshti fundin, a i qeshti më sëndirë. A nuk e keni vrejta ta që e përcirë në sportin. Kur hi në sot, fillojnë me qeshe, fillojnë me i rrejtë shumlokat dhe me fishlua, zotë ju ndërofë. Në fund të lojës, qysa e sotës dhe të të vëkojnë. Pse? Kanë qeshë para kohës, kanë rupat atë të cilët. Këta kanë pasë të shimë me fitua. Allahu im dhe juaj, për mes Muhammedit a.s. në kam suksisoj. Lissarimi, fërhëta, a gjënusi i ka dy gjëzimet të parë. Gjëzimi i parë në kohën e i thajë. Gjëzimi i parë ditën e mëjrajit. Dhe në faqe parë për Zotin, e a gjërove, respektova musafirin që me nga e Zotin dhe gjërave. Gjëzimi i dytë, jo me në lëkahu, ditën kur do të takojmë Allah Gjelle Gjelalu vë Gjelle Shani. Ditën kur të mësën zotë i këtë musafir me pahën njëherë për para. Ta shë Ramazani nuk në fletë, por në thërët neve me lecu Ramazani. Nata e kadrit nuk në fletë, por në fëton neve me lecua dhe me studiua natën e kadrit. Për më pajis me të mirë që në jetë Ramazani edhe nata e kadrit, një ditë do të shohë Ramazanin për para, duke i thonë Allah të Gjellar, i Rabbin, o Zotin, më naqë të kamë për më shërabe, e këmë lanë për hamër dhe papi, dhe shëthej një fihi, me leja o Zotën dhe mjecoj për këtë njeri. Kë Korani që e lezoj, hoqë atash të dyre kate, që nëjë freskoj zemrat me këtë lecim, ka së në amë përë.
Tocca da robo premin che zofre mashallah o can mashallah kof sot. Mashallah kof. Le cadurti te mi smari di mezzadira di Daud tu pascadon i melodi pe i melodi le casre di Daud. Te doshu vlezë, respektuar anëna, jemi në një gorë, si da është kjo kohë? Që kjo kohë, që po e lecojmë tani, kemi ne të pagju, nuk mundem se ishte, kjo të një dhe kjo paradote në shamu, e dhe të zëmë, me le jetë të ndërmjetësoj për të njëzë. Kur fjenë mas të një, bjetë të jam i e një zëmë, bje në se ishte dhe umë me ti, dërmjësoj Kurani, dërmjësoj Agjerimi, dërmjësoj për nga të e Islam, ku një i ka me e tash? Vetë zote dhe, dërmjësuan kriesat e mija, a mos të atrigojë në mshirën time, ndajro për mi, e hrigju më në nërë, në zirë nga zjarë, nga gjenemi, të gjithat e të cilët një e një të vetë kanë thonë nga ilaha illallah, me plësë gjithë. Kur dojnë nga zjarë, shkoj në rëngjële, qka i thojnë nga nërë të gjenetit? Ha u lajë gjenë në mjën, edhe gjenë në mjën. Ju vijet një vrejtje nga zotit e të heshtë. Mos ju thojnë gjenë në mjën, ha u lajë më të ha u ma, të e mënda që zotit të rëshanë, i ka i uër në kërë i jesë. Allah në mësotë, në e dhe ju me. Pse ke një orë në azotë, pse tjera e nërë povini, pse ke të veç në fundë, pse të bashkë në veç në mundet për shka? Pse në veç në mundet? A më kështë nota ka dhe në veç në mundet? A ke një orë me unë të rrëth notës ka dhe? Ndronë në ndimi, kur në onë shkëtë në gjari me lykë notën e ka dhe? Gjithër shkëtë me lykë zotin e notës ka dhe? Kur në sëllëndi me gjithë Ramazan, lykë me zotin e Ramazan? Kur ka vjetë për mëmire e nësa nga zëtë e lovek i ka dorë një ybë e dhe nërë, me në kërë një abudu Muhammede, fe inë Muhammede në Fatma. Kur shë ka dhru për mëmire, për mëmire së ka mëmire. Kur shë ka dhru Ramazani, Ramazani e dhe nëjësër, dhe i mas nëzër në misëtër, e dhe shkëmë. Kur shë ka dhru zëtë në qëtëmë, fe inë Allah, hajën nga i mundë. Zëtë është një gjallë, nuk vdes kur. Kur shë ka vëru Zotin, Zotin është gjallë nuk vdes kur. Nga më të ropë me ka hëtta jeti e keli jetin, a vëru Zotin, deri në momentin kër të vije vdekja. A vëru Zotin tërë, deri në momentin kër të vije vdekja. Cila është gore? Apo përmenit një loj gore? Apo përmenit një loj finale për dhe gjërën e për në përqamia për gjëmonë, finale i e në gore, që pa e miljoja? Gore e ka e më kësisur. Wasallu ila mawfiratin min rabbikum wa jannatin arduha s-samawatu wal-ardhu u'iddat lil-muttaqin. Gjenetet qërësia tyre sa tukë ka në qjej dhe në fanje në Zotit të gjelarën dhe që Zotit jetë krenarë me juve i la makë firatit u minërën pikon fanje në Zotit edhe me i bërë Zotit u një krenarë me tyve në gjenetet qërësia tukën së të qjejve për këmi në pregatitur o ajtë dhe të lirë këtë të rrinë jënë pregatit për ata të cilët jetë të dëmashë. Ramazani pëse ka o? Për shka ka Ramazani? Lajë e këmë të të këmë që të dëhënjë në të dërëqë. Garoni, në fanjë në Zotin. Garoni me bo Zotin unë i krenon, me neve së të Zotin në gjelar një jetë krenon qije. Një dhe me lajë këre, a nuk është një ratë të mi, në nuk u dhe në zezër. O shkejo këmë endi i ka të gafër të leho, ju në të shkitarësën e të tjërë fanjë këtë. Ska ma knatësi se me bërë Zotin më një krenarë me ty. Ska ma knatësi se më përmullu në një ven, me adhërru në gjithë Zotin Gjeneshanë, dhe mi thonë, o Zotin,
nemen am Gott dir alma. Nehmen noch nach Gott, noch der kann ich, als noch nach Gott Ramazan, in der Sendeke, in Europa, noch gut gerade. Nehmen nach Gott, so den Mechir. Verfirru, il Allah, ihr knit drei Zotit in der Schamu. Ai, cerca, jet Zotit, patissi, con Granatje. Ai, cerca, un Zotit, ai, non posso andare a Zotit, poti chiedere milioni di milioni. Nehmen nach Mechir, Zotit, e nantes, kamen. A dove mi dite? Sicuro è che la gente sotto è che la gente non te ne cadre ed è che la ricca di Amazon a chi ne piacere mi dite sicuro te? Scoprici che non c'è confiarsi da io e le fendigo di gente di che mi piacere mi dite hanci, non ci sono risultati dei giorni le vengono. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أولي تنزلت كلمة سوا بني ركوع السجدة ما بار ركوع السجدة شو شتوينا بكم نتر قلت بوين ركوع السجدة شايفان بوين i badet, oh? I badet, shangjur, shibe, padronu zote, dhe gjerë me vëmendje. O ju të cilët keni besuar, e të ka u më zgjudu, boni ruku dhe sekje, dhe me boni i badet, apo? Jo, nuk o është. Po dhe zote, boni ruku dhe sekje, ta në që mëno, la budu rabbe ku, dhe adronu zote, mire, ku ja i sekje shtonë, s'ho që mo, s'ho përqishje, boni nuk u dhe seshte, la budu rabbe ku, s'ponohet me kash, u fajnë në shkaj, dhe boni vej pra të mira, janë në kumë të fjehun, që të shpëtoj. Që të shpëtoj. Që shpëtoj me të kumë të na dhru sotin, a nuk o haj? Me po haj, a nuk është rukuje dhe sejtja? Ne, pa. Boni ruku dhe sejtje, dhe mos me ndoni se veç rukuje dhe sejtja që e kemi bo, i kemi kryt që ta rukimi me tja. I shetë rito, ma shalau, zu rukë në drejtë, qka po bon? E në hamë për i nga, më ka zu zoti, komplet kohën për qëtë. Me biznes, që shiki mu, Ola e kompërme. Me fakultë, ola ka shumë e semestre e kompërme. Me punë tjera, i kompërme. Kusë. Jeme të veç fillet të jene. Jere ka avës, morë ku dhe sejtë. Ja, në duhur atë beko, adhërën e sotë, keme pakit të adhërinë. Por kuja dhe sejtë, po? Nuk ome që kuja dhe sejtë. Mi regullura portët dhe njerëzorë është adhërin. Lidhjen farëfisnore në mojtë është adhërin. Me qeni drejnë në shqipteni është adhërin. Me studiu është adhërin. A jeti borë i krabë, pësë nga bibelën i kharamë. Me ofru respekt dhe shurit të tjene është adhërin. Me qeni modest është adhërin. Me mojtë drejtësi është adhërin. Me qenë tolerant për shabërin, me thirë në rrugën e Zotët për shabërin, me fitua e i dorën me ndjes e bodhe për shabërin. No, bërë ku dhe sejtë, adhërën Zotët, uëth, alë në kaj, edhe bëni vejnë për të mira që tjeri të shëtuar. Mosarën e tjeme, jemi të thonë, adhërën me ditë e kena mëri në të nëkatë, në dytën ditë bëjra. Në sërshë dhe e dëmëse. Me ata që je koni thyrë, raportet kanë që thyra, ja më kështë një dorë në pëjtë. Me familjor i ke morë të lidit farëfisnore, i drejt, i si qëtë shqipteje, shumë i butë dhe i ofrë me njerëzit, shumë i butë dhe i ofrë me gjemotin, me poplin, me parin, me udhezit, me putë adhjone,
dice no per me cade e che ta cua e che monga e energia e gaio e la di c'è l'opera c'è l'opera e che svita no per me per un drusce tu no per cade e caini hobby dhe të mirë të natës ka të kërë, u të fajnë në kajrë edhe vepron një vepra të mirë e lajnë të këmë të fjohon që të jeni të shpëtuar. Që të jeni të shpëtuar ku, në dynion edhe në herë. U sari u kërëni, ku më shkuen gjendetën ardo a sëma ma të lërë gjendetën gjërësia e tokës dhe qieve. U sëharoni, sërë në kaftu Zoti për qështje dhe ahiretin, në ka thonë garoni, nëse qëmë i të blokë. Më në dëhoni nëse dhe në kumë rrasë në të afu, se dhe këtë rrë në kohë. Kite të e. Ka e me kite të me? Hazre të meri, ka shumë një e kanë, rësë në dëvojnë. Pasha te që ka kriju Hazre të meri. Kur ma e babetri o meri të përbora së këmë në një midonë. Edhe ka morë, gjysën e pasurisë, ja ka doa edhe ja ka përzu pegamenta dhe sa për gjysë i gronë, kjo është pasuria, gjysë e pasurisë time, ta kam ofru të ju arasurëva me shty këtë karavat të vetin për bora. Në ato momente, vjen Hazreti e Profetri me atë modesti që ka forë Zotin, dhe këtë pegamenti, o Profetri e tini që o Profetri në kërë ka qenë një ndër miliardera, të stërë të pasaj kohë, kam, e ti qka për jetë për Zotin, o Profetri kam, ja rësë në dha, unë e për ofroj kretë pasurin për Zotin. A i dini që ka ka thonë në Profetri, kërkoj falin për i kësaj shprejës për. A, ja, a, ja, a, lejtë e një shara, vi sotri e babeme, o si të shakon, sa një qime dhe gjurësit e babeme. Qau vota, shumë për ti, njerë, se lëmë në dojnë për borë të shka, thënë e babekrit si dilet për borë. E dini për shka? Për ty asyme. E borë, për në mirë e risat për se lëmë, në gorë, o sërëmi jemi të thonë, jena në gorë në finale. I ka thonë i dinë, sahabë, ku shprej uve e ka thonë sa borë me ko, e ka që ndurë në gjithë ata që në gjari, ku shprej uve është agjeru shumë, e dinë ku shë ka që ndurë, jashtë Ramazanit të fjore. Kusht me ju me torë, sa me ka vizitu një jetim një dvofër, kusht me ju me torë, sa da me folë para sa bojë, e ka vizitu një smurë, e më verë. Kusht me ju me prej në mofit ka cizë që su taku me pengamirin në sa ba, ka shkua dhe i ka bashku dy zemra që në thyra, e më verë, pasha Zotin nuk takohën që të të mira të një njëri, veç sa bojë në firme për të e dhe një pëse ka thonë dhe, mi shëru e sepër të sapë se ka thonë një pegamiri i në lëngjën e ti në gjëndetjën të tyrë, e ka që duhe në bëbe kërani arsullu dha, e ju në atë atëna, a në thirë Zotit dikon neve, pej neve, pej të tyrëve, në të universitetën, në të fakultetën, ke konkurur në kato lëndi, ka në amën të ja bëbe, po të jo bëbe, e në thirë. E dhe sapë, i ka rrë gjelozia, ka e tjerë në pëse jo, ja ka përmer të rëve i kam për që të arsime këta thirë për të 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 jo, në gali një vetë shumë ljarë kjo ka garu, ka eci, ka dojnë për pora edhe në fundit ka parësën arita tjetë të kufini i ka në zonë hasre të të vëhe e dhe një që ka kanon për në meri pak të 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 vëhe ju ka dojnë sabë për pora të kamë Walladhi nafsu Muhammedin vjeti pasha atë që pejgamberi është në dorën e tij, në shpirti i pejgamberit. Nuk ka ti po shprejuar që ma ka funi të mirë, i la u ka të zekur, unë ja ku këthy shumë fesh. Ja ku këthy këtë njëra. I la e rabahe, dhe që po vekri, nuk ka të mujt një a këthyje e këtë në anë zotë fesh. Ti thu, po kjo është për po vekri, nuk ka të mirë, jo edhe të këthyje është drejnë. Edhe ty s'ka mujt pejgamberi të këthyje. Kënë s'ka mujt? Bile sonë, dhe i në uliu a nësibit. Veç agjërimin e bon njeriu për Zotit, dhe Allah të shumë është të këtë, lëvjarë në nësë, me dit njerëzit që ka ka në Ramazan, e këshin lutë Zotin që përgjejtë Ramazanit i përqepë të anë vitin dhe të anë jetë.
të dashur vëllezër të nderuar nëna dhe motra. Jemi në fund të rrugës. Na dështojmë që dashka me dhe në Amazonin. Jam të mirë, musafiri Zotit. Jam të mirë, o Ramazan. Ne ishëm të knaqëm me ty, e lusim Allah për gjëran që në ti të jesh të knaqëm me ne. Ramazani, kom gritët të Zotit, atje do t'jetë raport për neve. Isha dhe raportin që e gritë të Zotit, do t'jetë i mirë për neve. A thua ka t'i kur Ramazani, a ka rëgullua zemrën tona, a ka shpërlojt zemrën për ju rëjtjes për i gjelozis, qka tha? Kur na ka firë Zotit me përpun të ajetit, ka thonë garami. Kur na ka firë Zotit përpun të një loku, që na ka thonë, shëmi të e loti. A mos në kanë përshua, papi? Për punë dë një lopër, në dojnë në rysh në dojnë i vari, për të ajetin, i shumë i pak me lije, se ja kozë në pjana, për dë një lopë, dy histori të shpejta, cilat i kini të gjuë, qindra mire e përjetin në lirë, që i kini Allah i shumë dhe. Në një, historia e Djani të Bëgjeni, që shumë rapo se? Djani e Bëgjeni? I kremi në një luft për i luftave plagosën. Edhe disa shoptina plagosën. Të gjithë plagosën. Dikush ma pak, edhe fillon kon fani trupi me rjetë gjarë. Kur rjetë trupi gjarë, nije, ka nevoj trupi, për ujë, për ndim, filloj të qitë me thirë plagosit ujë nga afroni, kemi në ujë për ndim. Vrapon një kush i ofron, bokohin me ujë, shkojnë të e kemi e dhe a i vlau i ma grafër, plak t'i ka ma prana. Shkotaj. Kur shkotaj, dhe t'a i vlau atje ku përnet ma shumë dhimpje ma nataj, shkotaj i treti. Kur shkotaj i treti dhe aja te i ka një ma nga. Kur shkotaj i fundit ka vdi. Pe i dhimpe, o të e gjarë ka dhe. Kur këtër të i dyti ka vdi, kur vjen të i treti ka vdi, kur vjen të i treti ka vdi, të të gjithë ka të rëmijen, pe të një të kuj, të rëshu pe të dhame. Këtë kohër, ka pak, jena bërë pak ma dhejë, me një një tjetëri, në vjën kësër. E dyta, Hazreti Bilalin e Lendonaj, edhe edhe që shetën në njëra e legorike. Jep në sauda, po djoni i nërës zezë. Po, logikë është ftyre ti në ka qenë zezë, gjyre e Milare, pasër të Milare, ka qenë për jetë jonë pisa tje, e gjyre e zezë. Me te ka posë qëllim, me përdhosë, me shtu i Milare, i ka shkulloj me pegamin të kanë, ashtë mundur një, më këthyjnë gjahinje, e unë e mesin e juaj ende, edhe i ka thonë, i me këmëro. Ti e një njëri që ti i njëronës ende zemra jote, si e kalonë shajas Ramazoni, as nota e kalonë. Kure ka qërtu për në meri, edhe në që ka ka bonë? E karuën në namaz të i këndis të uën, dhe i sa i në falë për në meri, la i me ta, ka do një pojë të dira të brende të milonë. Kërorë milonë, është shtrinë në tokë, edhe i ka thonë, o Bilal Dhoj. Ta shka më do, o Bilal Dhoj? Se kështë? O Bilal Dhoj, me kamen tante, të beguan, shkile fytyre me cilat përshëtron jesë. Shantë se mërë është. Ka përshëtron të dikur që ka fyjë. Qka ka bo? E ka përru zotin, më ushtre e para teje, më ushtri e dhe ti me shkile. Bilal Dhoj, po pa tjetër, ka me shkjeri, ofrot Bilalit, bje me gjoni, e ka balin e ti e kurf balin dhe asë njëherë, një ka me cilë hapran prej shtepive të Zotit, nuk e shkjeri një fityr që i bja Allah të sejtë. E përfëndoj, me ti që të fukë në marë shumë atë. E di, dhe të. Kemi nevoj, ma shumë kemi nevoj për këta se për këta nëzë që nevoj. Shumë ma shumë. Kemi nevoj e më formuar e vlazër,
Ти не воїн, не прийшов бородоза. На мозі мати за колено, чи є, чи далі кими там. Чи ти, брат? Ми фон не зовти там. Ми фон на мозі не зовти там. Кулі капашу зовти, пігамир, на шо ти мене не чу капашу, Мухаммеду, Расулу. Мухаммеді де воїно, де жаль мене. والذين معه أشداء على الكفار لا تشيطر أن يبقى شاردين أيام شبت عشبر شبت عشبر دا يقين نتشي تسنوين دريدة تتير فليش أيام رحباء بينهم شبت بششو دايم Në rrëpë që i kemë shira, asë një shkërdo të thonë të dhe zotë vëllë që së këshimë qeshë, të dhije, dhe i sababë, këtë posë këtë të. Ruhama u bejno, shumë të pësheshën të jeni tjetë. Të rohëm, i shetë ja ka, ku mi porë, sa të vëllë, dhe gjoni që shetë. Të rohëm, i shetë, rukë su gjëdë, Isha ta rëku dhe në zetë dhe duke i kërkuë fojnë i Zotit edhe duke i thonë Zotit a një i kënaqë në një mësë të se vetë i kërë të shkonë në gjysë notë të gjani thuj në tha o zatë me në e në zetë dhe në rëku mi thonë Zotit a një i kënaqë në një mësë si me unë fi u gjurin min eferi së gjur shaja ti kam ftyra Pej sesje që përqendru në gjatë. A po shumë me shetë të në fëtyrë të i sesje? A po shumë e të shetë? Ja, s'ko. E që fa më kërshë? Po ti thusë o shkëfërë? A jetë për ty përsa? Jo, ma. A jetë të kanë të bimë për neve? Dhe i kjame. Ju ka dojtu për në mërë të zame, po kretë. Ku jo shetë të? S'ko. Jo, a dhe cilat shetë të i lipë, zërë? Si të shetë, ti kush e që mi thonë, a ma shalëndu, po shetë të nëse tonë të kore. Mi të shetë të vërë, ma shalëndu, së më desë të rritjeshtë, së i amen është, së i kanë shumë është, së i pranu shumë është më rëzërë, shetë të kore, se që të të rëgusë, jo në më rëzërë, shetë të kërdojnë njështë, me thonë, Allah, Allah, mos po që të kore. Gjami të bashkë e rëkonë, Neće mi njëndre di ka mogu do njërshë. To što i ka përshua dojë të qonë, shumë të Muhammedin Ali Zeratu Sam. Ta shumë të një vezitore, shumë të omen, shumë të putë të pëshëshumë të njërën tjetit, shëja të kanë ftyrë dhe i sejgjëve të përshëtu në rukur dhe sejgjëve për arroz me qonë. Kemi hodë me lytë zotin e natës kati. Kemi hodë me lytë zotin e Ramazanin, ولكن كونوا ربانيين مصدوني رمضان دي قطوني ونور بوني دي أرسل الله سيدي أشتار وجنشان الله يبرلوف تبريم تونا يفعل من قوة تونا يبشكوف سنة تونا لمومنت يكون كي من بوي مسشون دي برسوت الله نحن صوف بجين تقول بالبشوة نصوف رمضش تلين دي دي رجوكيمي كودا دي قولت بيغابر دشمورت Dietarët, poqëllarët, mësus dhe prindit tërë, alhamdulillah.